Shqipëria shfaq krenari në ndeshjen kundër Italisë, luftë e fortë edhe pse humbën 2-1. Ndeshja e Shqipërisë kundër Italisë, që u zhvillua më 16 qershor 2024, ishte një sfidë e fortë dhe emocionuese për të gjithë tifozët shqiptar. Edhe pse përfundoi me një rezultat 2-1 në favor të Italisë, kombëtarja shqiptare tregoi një nivel të lartë të lojës dhe një frymë të pashoq luftarak. Nga fillimi deri në fund, lojtarët shqiptar demonstruan një angazhim dhe përkushtim të jashtëzakonshëm. Nedim Bajrami shënoi golin e vetëm për Shqipërinë në sekondën e 23 të ndeshjes, duke hyrë në histori si goli më i shpejt i shënuar ndonjëherë për kombëtaren tonë e hyn në librin e rekordeve duke shënuar golin më të shpejt në 17 evropiane të zhvilluara nga UEFA. Ky moment spektakolar ngriti moralin e ekipit dhe të tifozëve, duke treguar fuqinë dhe potencialin e futbollit shqiptar. Pavarësisht se Italia arriti të kthejë rezultatin në favor të saj, Shqipëria nuk u dorëzua. Me një mbrojtje të fortë dhe një mesfush kreative, ekipi i drejtuar nga trajneri Sylvino Mendes Campos Senior krijoi disa mundësi të shkëlqyra për gol. Atmosfera në stadium ishte elektrizuese, me tifozët që brohorisnin pa pushim dhe valvitnin flamujt kuqezi me krenari. Edhe pse rezultati përfundimtar nuk ishte në favorin ton, kjo ndeshje tregoi se Shqipëria ka bërë hapa të mëdhenj përpara në futbollin ndërkombëtar. Lojtarët luftuan deri në fund, duke treguar një shpirt të palëkundur dhe një vendosmëri të pashembull. Ishte një ndeshje ku çdo shqiptar mund të ndiejë krenar për ekipin e tij kombëtar. Shqipëria është në rrugën e duhur dhe e ardhmja duket premtuese. Viti 2024 mund të jetë viti kur kombëtarja jonë të arrijë rezultate të mëdha në arenën ndërkombëtare. Me një grup lojtarësh të rinj dhe të talentuar, të udhëhequr nga një trajner me përvojë, ekipi jonë ka potencialin për të arritur lartësi të reja. Forca Shqipëri. Le të vazhdojmë të mbështesim ekipin tonë dhe të besojmë në ëndrat tona. Futbolli është një lojë ku çdo ndeshje sjell një mundësi të re, dhe Shqipëria është gati të shkruajë kapituj të rinj dhe të lavdishëm në historinë e saj futbollistike.